Edhe është sërish ajo periudhë e vitit ku vazhdojmë flasim për pushimet verore. Vërtet jemi dal nga dal duke mbyllur korrikun, por kemi gushtin përpara, kemi shtatorin që është i preferuar për një pjesë mirë të njerëzve, edhe shqiptarëve për të shpenzuar këto pushime. Ndaj ashtu si një vit më parë në panelin online të Hidrapoll u realizua sondazhi lidhur me pushimet e verës, që thot rezultatet e kësaj ankete, në cilën morën pjesë 875 persona, tregojnë se rreth 49% e qytetarëve shqiptar po planifikojnë pushimet verore ose i kanë kryer ato tashmë. Si anketimi është realizuar nëpërmjet një kampioni përfaqësues për moshat nga 18 deri në 54 vjeç, të intervistuar në fund të qershorit. Edhe ne kemi nga Hidrapoll, kemi Edmund Çerën që është drejtuesi i departamentit të ulëmtimit pranë Idrës në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vjen. Tani të pyes ti, ke bërë pushimet apo pret ti bësh? Unë jam te ajo kategoria që pret ti bëj pushimet. E di pse dalloj, duket sepse i buzësh fytyra dikujt që ende nuk i ka bërë, se kush i mbaron në fillim, ka një lloj lodhje se po kam për të shtyrë edhe fundin e korrikut dhe gushtin e shtatorin punë. Kjo është ndjesi personale. Tani bukur që e lexove ti kështu. Tani na trego pak. Hym në thellë, bëjmë një disim më serioz, si tipologji familjes shqiptare këtë vit mund t'i përballojë pushimet. Tani ideja është se kjo anket na jep rezultate goxha spicy, po themi, lidhur me të dhënat, me ndjesitë e familjeve në Shqipëri. Por ajo që vjet e re është se pjesa më e madhe diku ke 37%, jo pjesa më e madhe, ende më falni, nuk do t'i bëj pushimet, nuk planifikojnë të bëjnë pushimet, dhe ne do ndalojmë t'i shohim pak më vonë, dhe pjesa tjetër më e madhe që i bie diku ke 47%, është kategoria e tyre familjeve që ose planifikojnë t'i bëjnë ose i kanë bërë tashmë. Thjesht ju e përmendet më shumë të drejtë, po unë dua t'i vë pak theks. Kjo anketë është përfunduar në qershor, në fund qershorit, dhe aty mbahet një margj gabimi për shkak se mund të jenë disa, siç e përmend edhe ti me shumë të drejtë, që mund t'i kenë bërë pushimet, dhe tani jemi në shifra tjera, si më thënë. Flasim për përqindje, për ndarjen e përqindjes atyre që mendojnë pushimet për t'i bërë brenda vendit edhe jashtë vendit. Po, se teksa flas, përpiqem ta fus edhe veten brenda. Nuk jam pjesë e anketimit, po mendoj se do isha përgjigjur unë ku qëndroj unë në gjithë këto ndarje. Po e bëj, teksa po bëj në mënyrë që si e bër pjesë e panelit. Duhet të futesh te paneli ti, s'ka. Më fus në ju, nuk futem në panele ku nuk më ftojnë. Ta dish, kush shkon pa ftuar gjën pa shtruar thon. Po, atë pak, kush brenda vendit dhe sa përqind jashtë vendit. Pjesa më e madhe e të anketuarve janë përgjigjur që do bëjnë pushimet brenda vendit, dhe pjesa tjetër që diku tek 5 dhe 6%. 37% janë brenda vendit, jashtë vendit 5%. Janë për jashtë vendit dhe 6% që janë të tjerë që edhe brenda edhe jashtë, pra i kombinojnë. Në total ata që planifikojnë të bëjnë jashtë janë vetëm diku ke 6%, domethënë 6 edhe 5, 11% që këta pretendojnë ose planifikojnë të bëjnë pushime. Kanë një lloj plani për të. Po pjesa më e madhe këtyre që bëjnë pushime i bëjnë në Shqipëri, siç e the edhe vet, janë diku 37% e atyre që bëjnë pushime i bëjnë në Shqipëri. Si i analizon ti këto shifra, këto përqindje ndara? Çfarë të bën të mendosh? Këto mua më bëjnë sens në kuptimin e shpërndarjes, që pjesa më e madhe janë brenda, edhe një pjesë e vogël janë jashtë. Ne do të kishim në vitet e ardhshme do përsërisim këtë, sepse ne duam të shohim një trend afatgjatë, dhe në vitet e ardhshme ne mund të shohim vërtet nëse Covid i ka ndikuar në në sensin për t'i penalizuar udhëtimet jashtë vendit, dhe pra vendosen prioritet e udhëtimeve, pushimeve që janë brenda në vend. Në sensin e kampionit dhe shpërndarjes, siç thash, më bën sens, pra pjesa më e madhe janë brenda vendit, shfrytëzojnë jo vetëm
nga fakti i lirisë lëvizjes për shkak të Covidit, por edhe nga aspekti ekonomik është më i favorshëm kryerja e pushimeve në vend. Vetëm 1% e tyre kishin bërë në kohën kur u realizua studimi, pra në fund qershorit, vetëm 1% e tyre kishin bërë tashmë pushimet, dhe ata janë, si me thënë, 1% edhe 37-38 gjithsej që kanë bërë pushimet në Shqipëri. Na bëjnë sens, është mirë kishim edhe disa rezultate tjera, por ideja është se mund t'i ndjekim edhe më vonë me anketat të tjera. Si që është për shembull familjet me të ardhura më të larta, si e kanë prirjen. Ne kemi parë këtu, edhe me këto kategori, dhe nuk është se kemi parë shumë nuanca, në kuptimin që ne gjejmë mbështetjen e pritshmërive, sa i takon se familjet me nivel pak më të mirë nga pikpamja e jetesës kanë prirjen të jenë më planifikojnë një pushime edhe jashtë. Por nuk është me fik. Kjo përqindja e familjeve që duan dhe kanë vendosur të kalojnë pushimet brenda vendit ka të bëjë me faktin që gjithmonë është ideja është më lirë brenda vendit. Sado të shtrëntojnë çmimet këtu, prap janë më të përballueshme se sa udhëtimi jashtë, sepse futen edhe biletat e udhëtimit, ka një kosto shtesë, apo është edhe frika ndaj Covidit, frika edhe ndaj masave që si ka njëri shtet nuk e ka tjetri. Si e interpreton ti këtë? E përmenda edhe pak më parë, po faleminderit edhe një herë për pyetjen. Për ta specifikuar, pa e di që përmend. Lidhur me aspektin ekonomik, patjetër, ka edhe unë do fusja edhe faktor të tjerë që i ke më afër, ti mund të bësh edhe lëvizje për të kthyer, dhe mund t'i bësh edhe me shkëputje. Po, patjetër. Dhe udhëtimi jashtë është edhe më i lodhshëm në kuptimin e udhëtimit në vetvete si udhëtim. Do bësh rrugë. Po, do bësh rrugë. Patjetër, aspekti ekonomik ndikon gjithashtu edhe aspekti i Covidit, për shembull Italia ka probleme me pranimin e probleme. Ka kufizime, ka një lloj goxha të komplikuar. Kurse siç është Malizi nuk ka probleme dhe ti mund ta bësh edhe në një fundjavë mund të kthehesh Malinezi. Doja thoja se vërtet edhe Covidi e ndikon, ndonse jemi tashmë një vit pas pandemisë, pak më shumë. Përsëri Covidi luan një rol të madh në sjelljen e konsumatorëve. Po ndani me pak këtu, tani le të themi duket sikur tek ne pandemia nuk është absolutisht asnjë lloj pengese për pushimet verore. Që thot, ose ne jemi një popull që lodhet aq shumë gjatë vitit sa nuk na intereson, dhe bën sens kjo. Nuk na intereson rreziku i Covidit sepse kemi nevojë për atë pushim, por ndryshe nuk shtyhet viti. Na ka dalë frika fare, pastaj nga Covidi çfarë ndodh? Dhe si ka qenë si tregues vjet, duke qenë se kemi qenë pak më në kulm të pandemisë, e tani ku situata duket më e shtruar. Po, faleminderit. Më fal të theksoj edhe një gjë lidhur me Covidin. Këto që sapo thash lidhur me vendet ishte një gjykim i bazuar mbi ato që kemi parë për rreth. Lidhur me gjetjet e anketës, në këtë anketë, pra të këtij sezoni, 0% e kampionit nuk e përmendi Covidin si arsye penguese për të bërë pushimet. S'bëhet fjalë domosdoshmë. Pra, siç e the edhe ti, me shumë vend, Covidi duket sikur ka kaluar ka ikur frika, nuk se llogarisim më nga radari jon, por lidhur për ta lidhur edhe me pyetjen që më bëhet për ta krahasuar me rezultatet e se është e rëndësishme për të parë perceptimin se ka ndryshuar në një vit. E njëjta anketë është bërë edhe para një viti dhe Covidi ka qenë prezent si një nga arsyet, 3 arsyet kryesore që pengonin bërjen e pushimeve. Po, familjet për të bërë pushime. Arsye tjetër që pengojnë familjet dhe është arsyeja më e madhe këtu është ajo e aspektit ekonomik, pra për arsyet të aspektit ekonomik financiar, publiku, familjet shqiptare nuk planifikojnë të realizojnë pushimet, sepse ata nuk ndjen, si më thënë,
në gjendje të përballojnë shpenzimet dhe këto angazhimet e pushimeve. Un kam edhe përpara meje, le të themi, krahasimin nga vit në vit, që thot nga vjet kur është bër e njëjtë anketë, janë ndërtuar një pyetje se edhe konteksti ka qenë disi më i njëjtë, ishim në mes të pandemisë, po pushimet verore gjithsesi duheshin bërë, sigurisht se u bën. Pastaj siç erdhi si pasojë e kësaj është tjetër tema edhe nuk marrim përgjegjësi, por kam krahasimin pa diskutim. Arsye tjera përveç frikës ndaj Covidit, përveç mundësive ekonomike, ka edhe arsye tjera të punës që nuk ke ndonjëherë leje, arsye edhe familjare kanë rënë si vjet krahasimisht me vitin e kaluar, nga 22% që ishin arsyet pse nuk i kanë bërë pushimet vjet, në si vjet 14%. Duket sikur leje kanë marrë më shumë këtë vit. Duket sikur probleme familjare kanë pasur më pak. Gjë që na vjen mirë se nuk qeshim kot, po na vjen mirë që ky 14% që ka arritur të jetë zero. Faleminderit. Më lejo ta mbështes këtë edhe me disa gjetje tjera që Idra ka arritur të realizoj përmes anketave të tjera. Në anketat që po përmend, ideja është se është vënë re një përmirësim i gjendjes aktuale të familjeve dhe kjo lidhet patjetër me shumë faktorë, siç është edhe zbehja e masave të kundër Covidit, hapja e mundësive të punësimit, sezoni i verës që e kthen pak më shumë optimizmin si për aktivitetin e turizmit, po ashtu edhe për punësimin. Gjithashtu do të përmendja edhe largimi nga stresi i zgjedhjeve, është një mundësi që ndihmon në përmirësimin e gjendjes krahasuar me një vit më parë. Një vit më parë ishin masat kufizuese të Covidit ishin shumë më serioze, shumë ishin goxha jo distanca, jo maska e kështu me radhë, gatimet, në për restorante ishin shumë masa strikte dhe në këtë aspekt ka liri, por nuk është vetëm Covidi që ka ndikuar në këtë, siç thash, ka edhe faktorë të tjerë mbështjellës të kësaj situate. Ne kemi një jetë që vuajmë nga kjo pandemia e varfërisë, kështu që si do bëjmë asaj pa Covidi erdhi iku, Covidi ka ndikuar. Si ta bombën ku ta gjesh pa të diet me rreth thutje për kësaj tonë si bëhet. Po më thoshe se dua të kalojmë në tjerë çështje, po mbaroje ti një herë. Doja thoja thjesht ne e përmendëm, po thjesht në përgjigje të këtij komenti do doja të thoja se vërtet pandemia më e madhe është ajo ekonomike, pra pamundësia për të realizuar pushimet në rastin konkret, për shkak se nuk kanë financat e duhura, por edhe pandemia ka ndikuar në mënyrën e vet në përkësimin e kësaj në përgjithësi, jo në këtë perceptimin tënd, edhe në këndvështrimin tënd prej ekonomisti, a të duket do bëj këtë pyetje, më e mirë situata ekonomike e shqiptarëve në raport me dëshirën për të bërë pushime me këtë nevojën, apo realisht janë lodhur aq shumë nga pandemia se që duan patjetër të pushojnë diku, me çfarë do lloj çmimi? Nëse nuk e përballojnë dot 10 ditëshin le të bëhet një javë, se 15 ditë është shumë. Njerëzit kanë filluar ta acceptojnë tani paksa pjesën e pushimeve. Pjesën faleminderit, shumë okej. Më ke falendëruar për çdo pyetje. Unë këtë detyrë kam, mos më falenderoj se marr lekun për këtë punë. Ideja është se në një farë mënyrë ju përgjigja pjesës ekonomike dhe vërtet kemi një çlirim të ekonomisë, punësimit, njerëzit po shohin më me optimizëm situatën aktuale. Mirë po, sa i takon pjesës tjetër që thatë na është kthyer në bezdisje pandemia dhe po i japim shkelmin, si më thënë. Unë nuk do të isha shumë me këtë, për shkak se ka ndodhur edhe gjëra tjera, edhe nga aspekti i njoftimeve, edhe nga aspekti i njoftimeve zyrtare, po thoja, kufizimeve, nuk është në fokus më pandemia. Pandemia ka dalë në fokus të dytë, të tretë dhe tashmë është si më thënë, edhe rastet e reja janë gjithë treguesit e pandemisë janë ulur dhe nuk është se është në situatën që jemi të zemëruar me pandeminë dhe
po e largojmë më njanojmë me këtë formë. E qartë. Faleminderit shumë që Edmond na tregove disa detaje për shkak të sondazhit që është realizuar. Përgjithsisht ky është realiteti edhe ne e marrim si të na vi. Faleminderit. Ideja është se anketat lidhen edhe me kontekstin dhe nuk mund të në mënyrë absolute. Pak më herët nëse më lejon, vetëm një gjë të vogël, pak më herët ne vet Idra ka publikuar edhe një rezultat tjetër lidhur me pushimet. Ato gjetjet pra shkojnë krah për krah me njëra tjetrën. Ndonse tek anketa që po flas dhe jo kjo që po diskutojmë sot, duket më pesimiste situata dhe kjo ndodh për shkak se konteksti aty është pak më i ndryshëm sepse rezultatet janë grumbulluar nga prilli në qershor, pra në 3 mujor, në 3 mujorin e dytë, kurse anketa në fjalë që po diskutojmë tani është bërë pak më vonë dhe bën sens në kuptimin e shkojnë krah për krah, mbështesin njëra tjetrën në gjetjet që po flas. E qartë, faleminderit shumë Edmond që ishe me ne. Edhe nuk na tregoj ku do bëj pushimet. Është sekret kjo. Sekret. Nuk do e themi se të cili. Jo, ju pyesni dynjan, po vetëm një pyetje që ju bëhet ju nuk doni ta. Jo, bëj shaka. Gjithsesi kudo ideja ishte shaka, patjetër. Unë planifikoj të bëj në Shqipëri, me thënë drejtën. Nuk jam te ai kontingjenti i vogël që po mendojnë të bëjnë një pushimet jashtë. Pres një të përgjigje edhe nga ana jote. Pa diskutim. E di ku jam unë tek ajo përqindja e njerëzve që korriku po ikën, unë akoma se kam vendosur ku, si dhe me kë mbi gjithë. Shumë mirë. Bëj shaka sa për të ngatruar pak, po gjithë mirat. Faleminderit që ishe në studio. Edmond Çera është drejtori i departamentit të ulëmtimit pranë Idrës.